udhëzimit shqiptare është një prej institucioneve më të larta të traditës dhe trashëgimisë sonë kombëtare dhe të etnosit shqiptar në përgjithësi. Është ky një model, monument me rëndësi historike. Uda jun daton që prej kohës e ilirve e këndej. Ilirët që shatë kohë udën e kanë konsideruar si institucionin më të lartë të rendit e tyre shoqëror. Ne pasardhësit e tyre, edhe dje edhe sot, udën e përkufizuam me një të vetmin definicion, institucion i lartë i burrërisë shqiptare. Keni orë burra, këna këmë të ose këtë gjithë. Mirë se ke orë dhe sufjetishi, pas Hasan, artisti jo një merituar, një gjaron. Bajrës Dota, rapsodi e njohur, dy basa Mehmeta, që ju thojmë, akademik shquar, Mehmet Halimi dhe Mehmet Rukiqi, mirë se keni orë gjithë. Gjeuni si që ti duaj. Oda e ka rendin dhe vendin e vetë të përcaktuar me kohë, dhe se cili që hynë brenda në od, e din ku e ka vendin dhe respekton këtë rend. Zekë si a bon vendin tjerë që të mu ishë aty. E se kërgjon kur të mu ishë aty. Faleminderës, e respektojnë. Edhe ju po respektani, faleminderës shumë. Këtu ula, pranë këtyre dy kolegëve të mi, kom bashkëpunu me dytë. Kur shëko vendin e madhë, vendin e nderit në otë burrave. Ai që flet mirë, po dhe i ka fjalla peshë. Se diku bojnë pytje, qka u falle, qka u than atod. Diku shtot për kjo, jo, dy kuptime jenë këtu. Qka u falle dhe të ta fulli kush. E qka u tha, e ka kuptimin a tha dishka, dhe apat dëmethonjit fulli. Dëmethonjit e forta, Ode në burrave e kanë bërë shkollë apo universitet që shë ka qëjtë kanë nërë. Jënë gjindën në rëvendin e madhë, ata të cilë kanë pas fjarë të burrave. Oda nuk i ka dëru fjarë të shkele shkollë. Oda si ka dëru fjarë të padhenë. Oda si ka dëru fjarë të rrugës e të rrugazhve. Oda e ka dërruë fjallë e filozofisë popullore. Pas luftës që bërë ja zemë Galica në Kiev me 1919, u të rrash për Shqipëri me qëtën e ti, për e mori dhe Ramadan Shabonin, thase nëse mbetë është të vrajnë. Shkoj Ramadani dhe ta. Niko nak dojë me bon shatin kolmek, shaj para se ty në gjafu. Për jo të dikush të ta zemë, Këtu ka borrat menë që shumë, që ja din rënin fjallës e odës. Keni ku i desë kur të ullëni, ku po ullëni, që shpërini, si po fëllëni, se këtu është një katon që janë shumicat meqën, janë borrat odës. A zemi, së të borra, kam Ramadan Shabonin me veti, po. Po Hasan Prishtinë, mësë ju kovë shafalë. Edhe, po mirë, po ty shku rrugës, Ti po shpetët dëna me qita zemi në vend madhe, jo Ramadan Shaborin, asa se në Prishtinë. A zemi thët, ja. Mu është Ramadan Shabori. Mu është asa në Prishtinë, së në takon mu vendi madhe. Po, jo, po, diko që thët, vesh asa në Prishtinës,
Po të thujnë ashtë të zgudze më rajëm me dorë me ndë nalëshe, me dorë me ndë nalë do të shpunë. Dhe dikush për i thot, a zemërën ashtë të zgudze ti me dorë, kush për e zgudze? E, ma shiko ka të guzimi, kush sunë gjithë aty për avijin me ndë nalëshe. Filon po të buhen ka të undje dhe një një prej, ta zem beta dhe të këpë unë dhe ndë malë, të pothët. Dhe më të abo një pytje, një dvet në atërbaj. Dhe të sahere des njëri. Saja ka bo këtë pytje, ta zemi me një herë në komë. Kjo po të unë ha bete në altu shkapat mërë. Qohet në komë a zemi, e janë gjithë ramadan shabonit a i shungi tretin, se a zemi, si veni, Hasan Prishtina në vendin e dytë, Ramadan Shabonin e këshilur në vendin e tretë. Pa i Ramadonin tha, edhe pse ishtë ma i fuqeshë me majhën, si ko shlohen e qitin vendin. Edhe ta kështu, azimit, ta burra. Ndashit fjartë odës, fjartë burrave, fjartë zgjedhine, që ko kom Ramadan Shabonin. Po si e lyp oda, njeri në shkollumë, që këtë mësën Prishtinë. E në lypë, thëtë për luftë, të rrëtë fëshek që shë gjithë, të zemi këne, këne, a e në lypë për luftë, ta që këj kom shokë të mi, ta dhe unë të e kruj ma detyrë. Sëtë se da, se tëmë, sëtë se da detyrë, e lypë vendin e punën e vetë, po edhe o dhe e burrave, i ka vendet të sa. Prezenca e të mëshuarve, si dhe fjala e tyre, gjithmon e kanë zbukuruar odën. Vacës i Suf, plaku të jetishve nga brejkoci Gjakovës, gjithmon i ka zënë fjala vend në odë. Një të bim ishim ndase me foni njoni. Ha, janë të ardhë e abalgji prej, pej Mitrovice prej të nej. Ash, mëshim manë e napse, prej sa sprushit. E në Mitrovicë, ja bërgji s'ka. Kretë jemi një vlo, s'ka ja bërgji tash. Të ja bërgji nuk ka. A konë për para sot s'ka. Sot jemi një vlo kretë. Vishë ndoshë me mërshit më gabime. Një vlo jemi kretë. Njoni, pa Shqipje kona, pa shpova më në Shqipë. Pa përzo tha, mërë një që mirë, tha 50%. Për në tukë Shqiptin se ishin poshtër. Pa i valojnë besënit e zote si tërë më kërë parasinsh. Se hajvonit s'ka të rërë, po, unë isha ka du më qu, i thash ati zote që ishë në komë, thashirë në koshin, dëmë më të co, katru me ka presin në bërë, mëse më shokon më rëndë, se më ka ditërue me akon një mëndë. Kërë të ardhu me të ka duhi ato edhe kur mës me harru, sa ti e gjovë mës harru. Matë e fjuarin për ti së burë është ka më burë. Ta shi shkon një mërët. Po këta të në herë të partit, kër kanë rruj, kanë hek, disa. Ta shi edhe e pas ka pa pru vendim, si shkon shtë i meqim, me i prej, me likvidu. Edhe që ti urë në e bashku, këtë meqmit, ja u si ti kusht, dy bolica. Bolicat janë qifte, nuk di kush me do, qëla jo, qëla jo. A e ka një njësu? Krejt, hajë ti. Edhe, faqyri shkër dy bolica. Qajsi nuk e din e qëla nënër, e qëla në bia, krytë për njëri. Edhe jo me folë tonë, si a që dhe një pahiri në jo, po me pru vendin, një me folë si që kjo nënër, si kjo bia. Edhe ta morën këta kjo. Nona i shkon me vogël se dia, e dia i shkon fillu ma shumë. Edhe i thanë valoj për më vendim, pa që kjo nona, që kjo dia, a ja, ga bunë, kjo hoqë për ti preu. E nga të dit, i thanë ti i zanën si të vetë, a ka mot meqim, tha valoj njërë, tha por është shumë lërë. Tha me shku ma pru ku dhe tjenë, edhe shku një apru, pa i shkon i meqim e dërte. Qërë tha, a i këndi shkaj ka qëtë shokë, tha po. A qërë ishtë dy bëllica, si nuk e dine cila nona bia, krytë këmë bëta e ka dhe ty. A shtë një nahar bëllica, gërti një. A, bimë ma një hukë të portë,
ja që një hungën. Shetit dhe në arës e t'ju hipi hungën për pletë. Bëm, kur lëdhen në arë shpijet, nëse mujt ma me lëviz, vëllicat, nona shka e shtini kryt në grartë, mirë brut kryt në grartë, e dhja shka e shtini kryt të gjinë. Qeli dherën, pa urna më rëtë, pa qaj o nona që kjo dhja. Pa bravo që dola, se koke e meqen, je zavantë mas meje. Pa shka tja ti budalës. Pa shkire kur t'ka pizori, nona, vrasa, djegja, tonat zezat, vrasja tonat, ku është ti në krytë ti, veç të nona. Pa shkot tërp, me ta një kush, atë ma betë, sot burave. Në zbjaj burës e hinë, më në dherë sot. Nuk e matë, që alën ku peqet, ku pëpërë, a po i nëzën manë, as po i nëzën manë, valohi, ajo është. Ode burëve, ko shqipen pasurohet në kalamoqë, ode pasurohet me burë. Si kjo ode që është sëtë këtu, është pasurohet me burë dhe ka rende regull në bisede. Kishë pashku në ere, ali pashë dusinja të Gjemalubrije. Edhe përshikon një lishoqë. Këtë Gjemalubrija pashë, sa vjetë ke 40. Dukë të burë, dukë shumë i pashëm, i bukër, edhe i menqër. Po ti, që malë, sa vjetë ki? Ka unë 300 vjetë. Po që i 300 vjetë? Ka po 100 vjetë mijat. 100 vjetë i kom babes, edhe 100 vjetë gjyshit. 300 vjetë. Po që i shu ka të ndarë, po dini pashkollë, pashkun shkollë, po dini ka shumë, ka shmijë, ka shollë. Ma mirë se ta shkollum, këtu se keni bo në shkollë, të madhe. Pa i kemi pas ta do oda, thana. Kemi pas do oda. Mijat e të babës e gjyshit 300 vjetë, na të oda, tha, kemi morë mësime. Me që të oda e me bojdare. Na të oda e ka edhe shkollat, e ka edhe historinë, i ka edhe traditat kontare. Pra ndaj për odën, janë të lidhura gjitha traditat tona. Oda është simbol i kulturës kontare shqiptare. Prej këti institucionit të themeluar nga burat më të menqur të historisë shqiptare, ka ndalë shumë vendime me rëndësitë veçantë për fatin e kombit, dhe kështu, oda mbeti e shenjtë për shqiptarinë. Oda ka luajtur rol të shumë fisht, dhe kjo pamje sotme në këtë odë të bukur në shaptej të Tugaxhinit, mblodhi burat të zgjedhur, e pas shumë kujtimesh e rëfimesh, rendin e kishte kënga, e kënduar nga këngëtari Bajrush Doda, i cili me gjithë moshën e shtyër merr fuqin për të kënduar, me që kënga e ti është dëgjuar e kënduar shumë herë në odat Tugaxhinase. Shqiptare që vetë u bëjtani E mra po vetë u po së vishë bëjni Yeah.
не ода, кандаль, фігура, десь ми покрості та. Елементар, палилюхте та. Світлітар, простой. Азем Галіця, Масаней, елементар, Хасан Пріштіна, Аджізека, Іса Булетіні, Ідрі Сефері. Е шум тут є, всі цілі додаткаля наме фам, ті попули. Е ата нода ян калі, нода кан вордіє. Марці є паска па хонгар, кой шіс, мошлин, чайні декун тук. Еле ташти башкохен кайт, кросія паса жах таштат, не є лісту куту не круе. Пер ме да, шуш ме да. Qus me la gjakin, s'ka me ba. Gjart dit kursan, s'kan mujt me bën, e tu morruj një krue. Një krue në unse, s'ka në morruj një krue. Kur shkon aty, i thot ati, tu morruj për ata, s'ka një bashku për ata i këtu, që 5-6 dit, e tu morruj një që du në krue, dhe ne për në pengoni, po qështë të qështë të dhej, vjekes të të se jam krue, dhe që unë jau doj. Folë bërë për zhënike, hëtë këtë këllaj, sa o gjak i njerë, hëtë 12 qese. Mërë një 12 qese, shtini një qese, vjera një shenit në qo, mërë një shenit për lëk i shenit u, aj, si e kanë ramatli. Qërë të gjak si, kuat. Datë më të këto, datë më riparet. E u ka dapë dhe shenë gruja. Humori spontan gjithnjë ka qenë mëse i nevojshëm për relaksim pas shumë vendimesh që janë marrë. Për derisa, meselet tona do me thënë se janë krijuar në ballin e uxhakut nga plisbardhët e pleçnarët më të mençur të udhave tona. O kushe që ajmë mustesjarës që atje që ma kanë zonë pak rrugën e spëri kushe është ajmë arbu? Ja? Për një gjenazjari, për një gjenazjari, për një gjenazjari, për ty, për ty, të regojnë. Një, ty, ty, për ty. Qysh? Në të vëzit këto. Që fërë? Po, që apë, për gajarë? Ti fërë, unë i fërë së fërët. Ma kënë dërpe pak, kështu, ma betin rrugës për të gjamë, arborë, kënë që e me di kushe. Po, në kështu, për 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 qona, po. Kada mos e mështoni një eshë bëma. Qa që ti sotit kuj që ose të është, pa të njëgova i njëgova të është. Baj se për më rada. Jale, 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 mështë, jale, jale. Që e ta desh një vese, bash kuj që? Ullo, ullo, ullo. Ja për qëra. Jo, jale, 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 Jo, bre, jo, po. A ti se sa të dalë. Jo, se jo, ti sa të dalë. Jo, jo, jo. Rezorti pe konau këtë. Ai. Jo. O çe? Jo, jo, bave zezër ti, çfarë është kanë pun? Po? Kë pa çe me gjoth kush je ti? Jo, bre, më pak se ta sikë vënë në të po. Ja, ja, jo, jo. Jesh ta. Kë sa kë për me pesën e pop pesën e me. Jo, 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 pa sa të. Jo, bre, jo. Në përkrej. Krej po shohën. Gam gamu. Kret po shohën kemi jota. Jo, bre. Ja, ti shohësh me kodën ti jam. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Jo, jo. Në burra tashë një farë obligimi shpjetëdorë nuk e ku fali këtë mizalove që në kanë zbukru këtë odë pare që kajta që më provokoj e u konë humor, kjo konë kam jam shëft hajgarë u konë mizë, anë balav? Valoj, halë dhe kini s'ko të shojë, valoj, u konë ka tu më kajtë këtë kajtë, valoj valoj, këtë kajtë, valoj këtë kajtë, valoj këtë kajtë, valoj këtë kajtë, Ka dhe gruja që shumë vjetë. Edhe ora i desh njejtë kur ti desh gruja sam. Ishin pas thonë, më zovë dim një padru, e pleshnia padru. Asha, zotën, jënë të prëmbu shumë ashtu, nuk shumë të dune. Jo, konë të njërë zdiqë të miftar... Qashtu, miftar Selimi. Selimi, Hajdarmeta, me Mehajdari, këta. U kur shkëshë në dasëm aty, ka bëva ki me katër kone ku në kry kreti dasëm, se ta më ishë. E një rast, e vetëm miftarin, e tha, zdi që shra biseda, që shtu tha,
Po kanë konë panorë, po kanë thonë atëhera. Po, gjanarë. Trupëroja, shkaj ku ta një ashtë sekretari. Shkaj në Gjakova, thot, apo hamë ka fjallë. Ta, thot, po mërë po hamë, po Gjakova ta është do supa pasi, kanë thonë atë. Pasi. Thot, shka për të më hongër ti, unë e pasi, unë e pasi, unë e pasi, ku janë, thot, ti mi fëtarë, thot, ta me bimu pasi, ta mu shumë e flisë. Rapsodi e satiristi Zek Lushaj është i njohur për këngën e tij satirike. Kafe të një masni, kafe qaja loj loj pije, i has për ljumë të rije, po pun tërët kur për shiqoj, për përqeshe për nëzboj, kaj bërboj për mas jelëshoj, prapse prapse më rrëf pun tëri, mos të shaj do të vdisja i zjori, mund për qeshtu parazit, benzin kom shetis për dit, veshe masi kur zabit, dhe mas grushtja morë po më shkon, po një po punën bas lëk nuk po më atëm. Po flenë dy vetë me një hodë kontërës, për shojnë një tjetër. Një në së përmerë gjumë i pëllin ato të kratë, grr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 
Bojana, hiç. Voda za mi, bre. Ters, pa što je nju ne čuzim? Had, kurčo, potaj. Ona ide, bre. Šak iš trut. To tves. Da me vrati kun tjetar. Šak i nërkry, tves, to. Me shka im ljub, me tves. Ta ma bre njonin që mërdina, unë e drejt, jo. O, jo, min tves, ta se, jo, valoj, se kam të thonë. Pa e min tves. E po tutna, po tutna më mës, që ta tunë, zarë për me hypë me njërë qëtën, se na shqiptarë të kemi tis di kur gjë, po unë e di. Mës që na in tves, për inshallah, na ka lënë kërken qële, dikur, ja dhomë dikur. Votat e duga gjinit, ka e ka posë edhe le, kam bjemi në duvezhini, njën të shiku me burra.
Drenic ju kom thonë se mirë na ka pak me studimin e kynë. Ju kom thonë Drenic, kush dëni me majt odë, kush dëni me full në odë, kush t'kini qef mi majt reni në burnik, shkëni në herë në odë atë dugazhinit. Edhe kështë, sepse shëmbë ka qenë dugazhinit. Plasëm edhe ne pejnë e shka pak, a mu me dugazhin, në kundë shëndit, kërkush, sepse e kanë një filozofi, një menqërimet linë. Po, ajo që ka mas mirë, se fola një herë për rendin e fjallë, po t'i kushtë sunë kuptaj që ka dhash. O da dënë rend, që ka është taj rend, kur t'ja nisësh me folë, dije kur me nisë dhe kur me nalë. Edhe në kofshë i Zotit me pak fjallë me thonë shumë, nisëja mësë kofshë lese historijat e gata së një krymë, mujloshi, rambet i pas shvirtë dhe këtë ty folun e janë e shenja ty po bojnë laftë tërë me veti. Thot, jem, tha, të bitunim tonë, tha, na falin që muj se jena ko ushtarë me to. Tha, për ju ushtarë kini ne 18 muj, tha, na këtu s'kim ku me ne 18 muj, tha, na pitun, tha, pak një të rështë. Kështu bisedë pas bisede, këngë pas këngë, dhe shkoqitje momentesh e kujtimesh të shumta që ndodhe në peroda tona, pason prap kënga e bukur shqipe, për të shpalosur faqet të ndriturat të histori son të labdishme. E u bagane, po shkoj dhe Shqipërinë, I'm not.